Modelja seksi 21 vjeçare ndihmon nënën e saj të arratiset nga burgu, do të habiteni çfarë rrengu i punoi gardianit për ta hutuar atë. Një histori e rrallë ka ndodhur në Kolumbi. Një vajzë 21 vjeçare shumë bukuroshe dhe e njohur në Instagram ka ndihmuar nënën e saj të arratiset nga burgu duke e hutuar një roje të institucionit. Sipas asaj që është thënë në procesin gjyqësor, 21 vjeçarja raportohet të ketë thurur një plan tejet të guximshëm për të nxjerrë nënën e saj nga burgu duke përdorur edhe një litar dhe një bashkëpunëtor me motoçikletë. Aida Merlano Reboleto arriti të arratisej nga një burg në Bogota duke zbritur nga dritarja e katit të tretë të një salle stomatologjie në vitin 2019.